Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do flasim për hënën e re në shenjën e Gafores, që është në datën 14 korrik. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit, sepse aty përfshihet i gjithë muaji, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Atëherë do fillojmë dhe do shohim se si do ndikoj kjo hënë e re. Doja të ftoja dhe të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin e tyre në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë fillojmë të shohim se çfarë ndikime do ketë kjo hënë e re. Ne themi gjithmonë që hëna e re sjell gjithmonë fillime të reja, por kjo hënë e re në shenjën e Gafores do ketë fillime të reja, por kemi dhe Mërkurin në retrograd, që del nga retrogradi në datën 24. Kështu që deri në atë periudhë është një periudhë vlerësimi ose rivlerësimi të këtyre fillimeve të reja dhe nuk duhen marrë vendime deri në datën 24. Ju thjesht duhet të rishikoni, ose të gjithë ne duhet të rishikojmë të gjitha këto vendime që duam të marrim në lidhje me një fillim të ri. Dhe mund të jetë një fillim i ri në dashuri, mund të jetë një punë e re, mund të jetë që ju dëshironi të njiheni me njerëz të rinj, por ose është edhe një periudhë që ju mbyllni çështje dhe situata të së kaluarës, çështje të vjetra, por gjithmonë duke lënë vend për fillime të reja. Dhe kjo ka lidhje në lidhje me njohje që ju dëshironi të bëni. Në qoftë se ju keni mbyllur një njohje të vjetër ose diçka, një lidhje, atëherë është momenti që ju të rishikoni, të rivlerësoni situatat në lidhje me një fillim të ri, ose për të rregulluar njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Gjithsesi, kjo hënë e re tham që duhet të rimendoni gjithçka në lidhje me përgjegjësitë, në lidhje me angazhimet që ju do keni gjatë kësaj periudhe, dhe të jeni një shikim situatave nga e kaluara juaj. Dhe këto mund të jenë situata në lidhje me dashurinë, mund të jenë situata në lidhje me familjen, sepse Gaforia është një shenjë që ka lidhje me familjen, ka lidhje me shtëpinë, me fëmijët. Kështu që gjithçka që ka lidhje me këto duhet i rishikoni në lidhje me punën, me anën ekonomike. Por duke parë gjithmonë gjëra nga e kaluara dhe duke rishikuar këto situata për të bërë një fillim të ri më të mirë. Është një periudhë, sepse do ketë edhe paqartësi, ju do ndjeni konfuz gjatë kësaj hëne të re, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme. Gjithsesi, duhet të jeni më të qëndrueshëm, duhet të jeni të kujdesshëm, mos entuziazmojeni shumë gjatë kësaj hëne të re, mos krijoni ëndra, sepse kemi dhe Saturnin aty, dhe Saturni është një planet që nuk të lejon të bësh gabime ose të kalosh në gjëra ekstreme, por të biesh edhe viktime entuziazmit të tepëruar që mund të kesh gjatë kësaj hëne të re. Gjithsesi, është mirë të bëni durim, të keni mendime të thella, dhe mbas datës 24 kjo hënë e re që vazhdon deri sepse kemi Mërkurin retrograd, aty mund të merrni një vendim dhe të bëni një fillim të ri në lidhje me dashurinë, me punën, me anën tuaj emocionale, por dhe me anën ekonomike, por dhe gjithçka tjetër. Mund të rishikoni ato ndjenjat tuaja gjatë kësaj periudhe dhe do ekzistojnë mundësitë që të tham që do tregojnë edhe pak nostalgjik, sepse jemi te hëna është pak nostalgjike, në lidhje me njerëz dhe situata nga e kaluara. Do ndjeni pak të bllokuar, do dëshironi të jeni të lirë, por thjesht duhet të jeni të kujdesshëm në lidhje me situatat kaluara, dhe këtu flasim jo vetëm në lidhje me familjen, me dashurinë, me njohjet, lidhjet që keni, por edhe në lidhje me shoqërinë tuaj, në lidhje me punën, me anën ekonomike. Gjithsesi, është një hënë e re që do ketë edhe kufizime, sepse Saturni të sjell kufizime, është i ashpër ndonjëherë,
dëshiron që ju të merrni përgjegjësi, të merrni në lidhje me veprimet tuaja, por Saturni të bën që duhet të ndihemi edhe sa më realist në lidhje me çështje dhe situata për të përballur me realitetin. Dhe kjo do bëj që ju të merrni vërtet vendime për të bërë këto fillimet e reja, edhe pse mund t'i merrni pak më vonë nga kjo hënë e re. Gjithsesi duhet keni pak kujdes në lidhje me, sepse të thamë që do ndiheni konfuz në lidhje me mashtrimin, mund të keni prapaskena, aty dhe më tepër ka shenjë luani të punën e prapaskenave në lidhje me anën ekonomike. Duhet të jeni nuk mund të, ose gjatë kësaj hëne të re, mos zbukuroni situata, mos zbukuroni njerëz që mund të fshehin gjëra mbas tyre, dhe mund të ketë edhe stres gjatë kësaj hëne të re, kështu që mirë është ta menaxhoni këtë pjesë, mund të ketë vonesa, flasim në lidhje me udhëtimet, në lidhje me punën tuaj, në lidhje me gjëra që ju dëshironi të bëni gjatë kësaj periudhe. Por mund të kemi dhe rikthime të personave nga e kaluara, që dëshirojnë të hyjnë përsëri në jetën tuaj. Kështu që duhet keni kujdes në lidhje gjatë kësaj hëne të re, më tepër me negociatat, me nënshkrimet e kontratave, me marrëveshje të ndryshme, dhe do jeni shumë të kujdesshëm në detaje të vogla, dhe flasim edhe në shkronja të vogla aty. Thjesht mundoni mos keni kontrata, mos bëni kontrata dhe marrëveshje gjatë kësaj periudhe. Gjithsesi, kjo hënë do preki më shumë shenjën e gafores, sepse është në shenjën e gafores, gaforia përfaqësohet nga hëna, në shenjën e peshores, shenjën e britsjapit, por dhe gjitha ata që mund të kenë ascendente në këto shenja, por kanë dhe planete në këto shenja. Gjithsesi, do shohim tarotin dhe do shohim se çfarë na thot taroti, dhe për këto unë mora kartat e hënës për të parë se çfarë do na thot në lidhje me këtë hënë të re. Atëhere, kemi energji të shenjave të zjarit, kemi energji të shenjave të ujit dhe energji të shenjave të ajrit. Ju shoh që do haseni me pengesa, mund të jenë pengesa në lidhje me dashurinë, me një fillim të ri, me një person, mund të jenë pengesa në familjen tuaj, me personat familjes tuaj, me situata nga e kaluara, ose edhe në lidhje me çështje dhe situata ndoshta që ju kanë lënduar. Shoh që do keni pengesa aty, do jeni shumë luftarak, por mund të hasni pengesa në lidhje me punën, në lidhje me një udhtim, në lidhje me një prenotim që keni bërë, në lidhje me punën tuaj, me disa para që duhet merrni. Dhe unë shoh gjithsesi ju do ta kaloni këtë situatë dhe shoh që do keni lajme të mira. Për një pjesë prej jush mund të keni vështirësi në lidhje me një person që nuk e di, por keni hasur shumë pengesa në lidhje me një dashuri, dhe këtu shoh që ju do harini t'ja dilni me këtë person. Është një person që ka shumë emocione në lidhje me ju, me dashurinë flasim, dhe ju do përdorni, ju shoh që keni marrë eksperjenca dhe do përdorni më tepër pjesën e logjikës dhe dëshironi të merrni vendime. Unë shoh këtu një proces hënor që ka filluar që nga hëna e re dhe deri te hëna e re përsëri, dhe unë që zgjat gati një muaj, dhe unë shoh që ju ndoshta keni luftuar shumë fort në lidhje me këtë person, dëshironi të merrni vendime, por nuk është momenti për t'i marrë këto vendime. Thjesht përdorni logjikën, rivlerësoni personin për të hyrë dhe për të marrë vendime mbas datës 24. Për pjesën tjetër, shoh që do hasni pengesa në lidhje me një lajm që prisni. Ndoshta është një lajm që prisni në lidhje me dashurinë nga një person, ose një person që të vi nga udhtimi. Në rastin tjetër mund të jetë edhe shoh që mund të jetë edhe një lajm që mund të prisni në lidhje me pengesa të ndryshme te puna, te vendi punës, me një udhtim që dëshironi të bëni. Ndoshta aty janë krijuar disa situata, ju jeni në pritje të kësaj gjëje, luftoni për ta zgjidhur këtë situatë, por gjithsesi unë shoh që do merrni lajme të mira. Kjo ka lidhje edhe me personat që kanë të bëjnë në lidhje me komunikimin, që mund të jenë rrjete të ndryshme komunikimi, në lidhje me institucionet shtetërore,
ku hasni pengesa në lidhje me dokumenta të ndryshme që mund të keni. Për pjesën tjetër ka lidhje me studimet tuaja, por për një pjesë tjetër ka lidhje dhe me anën shëndetësore. Gjithsesi, unë shoh lajme të mira, eksperjenca keni marrë, thjesht mos merrni vendime sepse shoh që dëshironi të merrni dhe vendime gjatë kësaj periudhe. Dhe shohim se çfarë na sjell energjia e zjarit këtu. Kemi përsëri energji uji. Kemi përsëri energji uji. Atëherë, nuk do të thotë gjë kemi dhënë në re këtu, këto energji dalin më fort, por kjo jo domosdoshmërisht është shërben për gjitha shenjat e horoskopit. Gjithsesi, ju shoh që ju haseni me pengesa në lidhje me një person, është person që ndoshta dhe ju ka refuzuar. Por unë shoh që e keni një mundësi sepse ky person ka emocione dhe dëshiron të vi drejt jush. Por është një person, mund të jetë një person që flerton me ju, ose një person që mund ta keni dhe në distancë, ky person dëshiron të vi, t'ju dhuroj këtë kupë emocionale. Ndërsa për pjesën tjetër mund të jenë pengesa në lidhje me udhëtime të ndryshme. Ju ndoshta e keni me shumë dëshirë këtë udhëtim, ndjeni shumë entuziazm, bini pak të trishtuar sepse aty ju sjell disa pengesa, ndoshta mund të jetë në lidhje me një prenotim, në lidhje me një vend ku ju doni të shkoni me pushime, për pjesën tjetër ndoshta edhe për të punuar jashtë shtetit ose nga një qytet në qytetin tjetër, dhe jeni përqendruar thjesht te ky trishtim, te këto pengesa, por unë shoh që një dorë nga universi ju thot, urdhro, ja ku e keni. Dhe ju shoh me lajme të mira dhe me udhëtime shumë të mira për pjesën tjetër. Ndërsa për disa të tjerë mund të ketë lidhje me anën ekonomike, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme që ju vërtet do hasni pengesa, dhe do trishtoheni pak aty, por unë shoh që do merrni lajme të mira. Në lidhje me punën, me anën ekonomike shoh dhe kemi energjinë e hënës së re këtu. Dhe vazhdojmë në lidhje me energjinë e ujit përsëri këtu. Dhe kemi energjitë shenjës së luanit. Energjitë shenjave të tokës. Atëherë, unë shoh që përsëri udhëtime shohim këtu, energji shenjave të tokës, të ujit edhe të luanit, shoh lajme të mira. Ndjeni shumë entuziazm, ndjeni shumë të gëzuar dhe ky entuziazëm mund t'ju ketë filluar në momentin që ju keni mbyllur çështje dhe situata të së kaluarës tuaj. Kemi 2 herë hënën e plot, 3 herë kemi hënën e plot, tregon që ju mbyllni diçka dhe kjo gjë sikur ju çliron nga ana emocionale. Dhe shoh që keni kaluar shumë sfida, shumë vështirësi, mund të jenë vështirësi në udhëtime, me vëllezër, me motra tuaja, me fëmijët tuaj. Dhe është një periudhë që duhet ta rishikoni këtë situatë, sepse jemi te energji e tokës këtu. Dhe shoh që keni frikë, edhe pse mendoni për të stabilizuar diçka dhe po mendoni shumë seriozisht, përsëri unë shoh që ju diçka sikur ju pengon këtu, ose më tepër keni frikë, domethënë. Në lidhje me e gjeni forcën për të ecur përpara, por diçka sikur ju frikson. Dhe mund të jenë ndoshta ju do jeni duke menduar dhe për të rishikuar këto situata të kaluara që mund të keni pasur, mund të jenë bashkëpunime, mund të jenë marrëveshje të ndryshme që keni pasur, marrëdhënie shoqërore që mund të keni pasur. Por gjithsesi ju shoh që i mbyllni diçka dhe gjeni forcën për të ecur përpara. Për një pjesë prej jush ka qenë një lloj karme, e shoh më shumë. Një pjesë prej jush mund të kenë, duhet keni kujdes në lidhje me situata të kaluara, mund të jenë situata ekonomike që keni kaluar, ose situata që ndoshta ju duhet të tregoni më të kujdesshëm në lidhje me këto situata, por shoh që ju i lini mbrapa dhe gjeni forcën, do jeni më optimist, ju shoh më tepër. Do jeni optimist, do mendoni seriozisht në lidhje me anën, edhe me anën ekonomike ju shoh shumë fort. Një mbështetje do keni nga një person i familjes tuaj. Dhe vim te energjia e shenjave të ajrit, që dhe shohim se çfarë na sjellin. Kjo ka lidhje me dokumenta të ndryshme, me studimet, me shëndetin tuaj për një pjesë tjetër.
me institucione shtetërore, me çështje, me zyrat ose çështje gjyqësore, varet nga situatat që ju keni. Gjithsesi, unë shoh që ju do keni marrë eksperienca, por do jeni duke menduar më me logjik në lidhje me disa situata. Kemi energjinë e Saturnit tu, kemi dhe energjinë e shenjës së Dashit tu. Gjithsesi, unë ju shoh që do mendoni më logjikisht, do përdorni mençurinë tuaj. Duhet keni kujdes, mos merrni vendime të nxituara, sepse del Saturni këtu. Kemi energjinë e Britsjapit, ku Saturni nuk të lejon që ti të marrësh një vendim gjatë kësaj periudhe. Mund të ketë lidhje me shpenzimet, mund të ketë lidhje me njofjet që keni, me lidhjet ose me një fillim të ri që dëshironi ta bëni, thjesht sepse shoh që doni të merrni iniciativa, jemi te energji e Dashit këtu, ju dëshironi të merrni iniciativa në lidhje me një njofje, me një dashuri, dëshironi të merrni iniciativa në lidhje me punën tuaj nga ana ekonomike, por shoh që energjia e Saturnit nuk të lejon të marrësh një vendim. Thjesht mendo, rishiko situatat, thot dhe pastaj mund të marrësh iniciativa, por kjo do ndodhi mbasi të kaloj Mërkuri, të kaloj në rrugë të drejtë, më saktë. Sepse tani e kemi në të kundërt. Dhe detyrimisht krijon vonesa, nuk duhen marrë vendime gjatë kësaj periudhe. Në lidhje me gjithçka, situatat mund t'i merrni nga më të ndryshmet. Nuk them se po shkoni me pushime dhe duhet merrni vendim për të rikthyer pushimet. Do ketë vonesa, sigurisht që do ketë pengesa, por unë shoh që gjithsesi ju do luftoni dhe do t'ja dilni në lidhje me këto situata. Por kjo ka lidhje me fillimet e reja që dëshironi të bëni. Mund të jetë një fillim i ri ekonomik, një partneritet, një bashkëpunim që mund të keni. Ose ju kërkoni një rritje page, dëshironi ta kërkoni gjatë kësaj periudhe, por jo, nuk është momenti. Rishikojini situatat dhe kur të vi momenti mund ta bëni edhe këtë gjë. Ose në lidhje me çështjet profesionale, ju dëshironi një pozicion më të mirë pune. Atëherë është periudha ta rishikoni për dhe të merrni vendim ose ju ta kërkoni këtë gjë mbasi Mërkuri dalin nga retrogradi. Në lidhje me dokumentat, me çështje gjyqësore, në lidhje me institucionet shtetërore, për gjithë ata që kanë, sepse shoh që keni kaluar shumë vështirësi, keni pas të bëni me njerëz toksik, me situata toksike, por ka ardhur momenti të rishikoni këto situata, të merrni mësime nga këto situata dhe të jeni gati për të marrë iniciativa dhe për të bërë fillimet e reja që ju dëshironi të bëni. Dhe përfundimi, atëherë kemi energjinë e shenjës së Demit këtu. Kemi energjinë e Gafores dhe kemi energjinë e Peshores. Atëherë ju shoh që ju do futeni brenda intuitës tuaj dhe faktikisht kjo hënere ju fut brenda vetes tuaj, brenda intuitës tuaj. Do keni shumë empati gjatë kësaj periudhe, do përdorni shumë pjesën e mençurisë, por duhet besoni në intuitën tuaj në lidhje me çfarë do lloj situate. Ju shoh që ju hiqni dorë nga gjërat e vjetra dhe kërkoni të bëni fillime të reja. Jo fillime, por ju ndryshoni këndvështrim në lidhje me situata të vjetra që ju keni kaluar. Dhe shoh në lidhje me punën, në lidhje me familjen, sepse ka lidhje shumë, në lidhje me fëmijët tuaj, në lidhje me anën ekonomike, me çështje dhe situata të ndryshme që keni pasur, thjesht do përdorni mençurinë, do t'i rishikoni gjërat, do hiqni dorë nga gjërat që keni besuar, do fusni besime të reja, dhe këtu kemi përsëri një proces hënor. Domethënë, kjo mund të ketë zgjatur dhe gati 1 muaj në lidhje me ju, që dhe hëna e re që ka qenë në muajin e kaluar. Dhe shoh që keni paqartësi, jeni konfuz, keni pasiguri në lidhje me këtë fillim të ri që doni të bëni, ose me këtë këndvështrim, ose me ndryshimin e këndvështrimit, duke i parë gjërat në një formë tjetër, në një mënyrë më të re. Dhe kjo gjë do t'ju bëj që ju të keni frikë, ose të keni frikra brenda vetes, çdo njeri ka frikra brenda vetes, të keni pasiguri, duhet keni kujdes në lidhje me prapaskena të ndryshme, sepse ju ndryshoni këndvështrim, filloni të shikoni gjërat ndryshe, por nuk shikoni persona që mund t'i keni afër vetes dhe bëjnë prapaskena në lidhje me ju.
Dhe unë shoh që dëshironi të jeni të vërtet, dëshironi gjëra të vërteta, një njohje ose një lidhje të vërtet, ose ju të jepni zgjidhje një situate, të jeni mos i zbukuroni situatat, sepse shoh që hiqni dorë nga këto situatat e vjetra, keni paqartësi, dëshironi që gjërat të jenë të vërteta, dhe ju vërtet dëshironi të mbyllni diçka, sepse kemi hënën e plot këtu që tregon mbylljen e gjërave të vjetra dhe zgjidhje të situatave. Kjo mund të ketë lidhje me një bashkim, një divorc. Mund të ketë lidhje me një divorc, do të thotë që mund të jetë edhe një divorc në çift, mund të jetë edhe një divorc në lidhje me punën, ju domethënë në një partneritet, në një bashkëpunim që mund të jeni. Gjithsesi unë shoh që ju do vini një drejtësi ose do të jepni zgjidhje situatave dhe këto tham mbas datës 24, të vërteta, do jeni më të vërtet. Duhet keni kujdes mos vini pre e mashtrimeve dhe gjërave mbas shpine gjatë kësaj periudhe. Deri në datën 24 flasim. Unë shikoj zgjidhje të situatave që kanë lidhje me ligjin, me drejtësinë, me situatat e dokumentave, me çështje studimore, me çështjet e shëndetit. Është një periudhë vërtet që thjesht duhet të jeni të vëmendshëm në lidhje me disa tensione, me pengesa, me vonesa që do ketë. Mos nxitojeni në marrjen e vendimeve, sepse mund të nxitojeni dhe kjo hënë e re ju fton që të mos nxitojeni gjatë kësaj periudhe në lidhje me qëllimet tuaja deri në datën 24. Por kjo ka lidhje edhe në lidhje me çështje të ndryshme që mund të keni lidhje me dokumenta. Mund të jenë një patent, mund të jenë dokumenta jashtë shtetit, një dokumenta për të shkuar jashtë shtetit, një dokument që mund t'ju duhet, po gjëra zyrtare më tepër. Unë do marrë dhe një mesazh nga angjëjt dhe do shoh se çfarë ju thonë. Atëre, janë brapsh kartat. Dhe na doli përsëri e njëjta energji e shtatës shkopimve. Ku do haseni me pengesa, me vonesa, do jeni shumë luftarak për t'ja dalë në lidhje me gjithçka. Do merrni vendime, thotë kjo, mos u nxitoni që të merrni vendime. Duhet të pozicionojeni në vendin tuaj dhe zgjidhni gjërat me qetësi, thotë. Pavarësisht se mund të ketë tensione gjatë kësaj periudhe, mundohuni të keni durim dhe të zgjidhni gjërat më me qetësi në lidhje me gjithçka. Po marr dhe një tjetër dhe kemi rrotën e fatit këtu. Thotë që ka ardhur koha, thotë që të bëni ndryshime dhe faktikisht është periudhë ndryshimesh në momentin që mbyllni diçka të vjetër për ta lënë mbrapa, atëherë është momenti të ndryshoni për të futur një fillim të ri. Ose për një ndryshim në njohjet, lidhjet, marrëdhëniet tuaja, një ndryshim te vendi punës, nëse ju ndiheni të pakënaqur aty, dhe thotë që diçka do ndryshoj shumë papritur tek ju. Në lidhje me një dashuri, ndryshon krejt papritur, në lidhje me një punë, në lidhje me anën ekonomike, në lidhje me fëmijët tuaj, në lidhje me dokumenta dhe çështje zyrtare të ndryshme, ose me një pozicion më të mirë te vendi punës, por edhe në lidhje me shëndetin tuaj, por edhe me komunikimin, ka lidhje me gjithçka. Dhe thot, fati do jetë në anën tuaj, por gjërat do ndryshojnë papritur. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk e kanë bërë abonimin e tyre në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë, ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj videoje dhe një mbasditë sa më të këndshme për gjithë ju dhe një fundjavë sa më të këndshme.